Lajmi trisht për botën e artit ndahet nga jeta kompozitori i njohur shqiptar. Fieri ka dhënë sot lajm të mirë në fundit një prej personaliteteve më të shquara në fushën e artit muzikor. Nikolaj Bulo, kompozitori mirë njohur i qindra këngëve për fëmijë dhe e të rritur, popullore apo qytetare, është ndar nga jeta në moshën 83 vjeç. Bulo mban autorsinë e krimit të bandës frymore të qytetit të Fierit, orkestrës simfonike të këtij qyteti, ansamblit Muzeqea, është kompozitori mirë njohur në shkallë vendi dhe pjesëmarrës si i till në shumë prej festivaleve të radio-televizionit. Ai është nismëtar i festivaleve për fëmijë e të rritur në Fier. Jeta e trazuar në sistemin diktatorial nuk mund të frenonte talentin dhe pasionin e Nikolaj Bulos, si një muzikant i talentuar dhe lider në qytetin muzeqar. Bulo mban titullin e lartë, nderi i qarkut Fier dhe vlerësuar edhe me urdhrin e infrashrit.